të dashur ndjekës, sot për ju do bëj një gatim veror, se jemi tamam në stinën e ngrohtë të verës. Do bëj një gjoks pule, se çuni më shko në palestër dhe i pëlqen shumë dhe me zarzavate, edhe me turlin tashti në verë, i pëlqen më shumë se sa mishi i kuq. Dihet që rinia ka fillu na e përbuz mishin e kuq, mu më pëlqen për vete. Po vlerat edhe gjoksit pulës i ka të ndaja, pra ndaje edhe gjithë që shkojnë palesë përdorin gjoksin e pulës. Unë në mënyrën time do të apregatis thjesht edhe pa shumë shpenzime. Fare vetëm një qep, kam përdor një qep për 380 gram, aq peshoj një gjoks pule, një freskët sigurisht, një qep mesatare edhe një karote e plot edhe një domate e mesme, se është dhe stina, nuk janë shumë tomla me thonë të drejtën, po unë i kam hudh një maj lugë e sheqerë, këshu e përdorë në guzhinën time, nuk është se vuj nga diabeti, do t'i ka vërdis, fare pa voj, si që është, ja gjoksi i pullës e kam prej lokma, pak lokëm të plot, të duket, në gojë, e ndezë edhe plitkë, një kosisht, do hedhë qepën, ju thash që do t'i bëjt gjitha pa kavërdis, një qepë të plot, të prem fje-fje, si të dëshëroni, edhe një karot, ose dy mesatare. Dihet që gjithmonë në barbunj përdoret karota, edhe domatja që thash që kam hudh pak sheqer, shumë pak, po ju atregoj drejt, jo se më pa njëri, po unë këshu e përdor, më pëlqen pak e omël të vi, se ka kishte shumë thartim, pra ne këshu ishte e bukur, po që do mrejna, ishte pribret. Do t'i hudh pak kryp, shumë pak, ja, vetëm që ato trejtet kepa, dhe pak piper të zi, si zakonisht për një gatim, se dy. Shkon shumë piperi në të gjitha gatimet me qepë. Ta shti i përzi kështu si që janë. Edhe do t'i hudh. Ja, gjysmën e kësaj gotës me uj. Ose dy filxhona kafje të zakonshëm. Ta shti e myllë të njere. Ju thash që s'do përdor as vojë. Do t'a përdor vojnë vetëm në skuqen e barbunjës. Këtë e lash pa voj fare, që të mos marri shumë i nërë. Ta shti e myllë të nxerën dhe i li të kavërdisen me zjarën me satarë. Ja dhe kavërdisja, po vjen drejt funi, nuk e kam logarit kohën, po e kam lonë me një flakë me satare, që të bohoj, edhe të trejteshin të gjitha zazavate, do i lej dhe pak të mpikse, kur të mpikse dhe pak, atere do t'i hedhuin e ngrohtë edhe një, të betë me knorë. Në ta që i lejtë të mpiksen dhe pak, se edhe avulli i katakut e bon gjellën akuma më të shishme dhe nuk i humbet dhe vlerat. Ja dhe kavërdisja, mori fun, prandoj dhe nuk i hodha i njërë, se fillo dhe njitë, e lasha shumë në i njërën e gjokësit të pulës, ta që i e kam hazër, do t'i hedhë ujtë të nëzhetë, se është tretë, është vënishë, qepa, domatja dhe karota, po fujse e kavërdisur dhe e zime ashtu si që duhet. Ja, ujtë nëzhet, sigurisht, gjela dunë gjithmonë, ujtë nëzhet. Ta shti e lej 10 minuta, të zihet me ujnë nëzhet, të marin marinimin e njona tjetërës, aroma dhe në këtë ko që kam edhe ujnë nëzhet, do të angrej pak, thash që e kam lonë avash-avash, thash i në fund, edhe i hudh një knor pule për shije. Kusht nuk e kale, mos ka hedhi, po kjo i jep shumë shije, më një gjoni, se kam provu dhe ashu dhe këshu, po është një gjok pa lezet fare, kurse kjo i jep shumë shije, ka erzat, ka edhe longun, koncentratin, edhe prandaj merë dhe shije në dukur, se gjokë si dje që nuk është në një pjesë që i e pëshije dhe lezet gjellës. Ashtë i gjella ka përfundu,
aqë long sa unë dëshëroj për familjarët e mi, se barbuja nuk do shumë long, dhe largoj dhe mere me kavërdisjen e barbunjës. Ju thash që vetëm barbunjën do kavërdis. Dërsa pataten edhe këto të tjera do t'i lej. Pataten do t'a lej gjithmonë lijet në fund patatja, e kam prej kubi, do ju atë regoj dhe atë pjesë, po tashi merem fillimisht me skuqen e barbunjës. E hap tashi tamam për të morë një faqe, jo dhe shumë janë të reja, po duhen zbut pak, që të dalin të shishme, një filxhon me vojë, tashi e lej pak të ngrofet, edhe tu ka morë gjysëm kile, barbunje freskët e kohës, nuk është aqe shtrejnë, edhe e lej qik, se këto i kam la, i kam prej, nuk duhen prej shumë të ndoja, me që është njësi tip tulie, po themu, me aqë sa kam përdorun, me karotën, me pataten, edhe me barbunjen e freskët. Janë të treja që shkojnë, kanë kimi me njona tjetërën, ndërsa speci për mu mos e përdorni. Një prish shien dhe dominon era e specit. Nuk përzihet kur në guzhinë speci me barbunjen. Janë dy gjona që nuk shkojnë. Kush dëshëron dhe e pëlqen, le ta bëj, po them që perfektja nuk e pranon. Ndo t'i ka vërdis të gjitha, se ju thashe du më shumë për zbutje, se sa për kuqe, dhe i përzi vazhdimis sa të zbuten të bëjnë si tru. Ashtë i ka vërdisja i barbunjës është drejt funi, i kam hazë për t'i fut, para se t'i fut, unë kam gri dy patate, këshu kubik, dhe ja hut, këshu të gjalla, si që janë, nuk i ka vërdis këto, kjo hidhe dhe për arsye që të trashet pak longu, duke uzi patatja kryon longun e trash, dhe e largoj dhe barbunjën, nuk duhet të marrin gjyrë, edhe i hu bi patate, ja. Pra ne i hu dha gjithë garumull, nuk i hu dha pjesë, se nuk ka nevoj të kavërdise një më një. Sa voj, do t'ja hu tashi me të rezi, jo të gjithi, se ju thash që barbunja nuk e pranon, ja, dy lukë. I lej tashi e ullë fare, si puna e pilafit, në një nxehtësi të ullët fare. Ja, fare e kam ullë, e sa të bjerë pak në nxehtësia. Edhe i mbuloj, sigurisht. Largoj dhe vojnë, se nuk më duhet. Këtyne unë tashi do t'i vej një kapak, që të më zinë më mirë. Ja, në këtë mënyrë, avash, do t'i lej rreth gjysmore, ose 25 minuta, tu e pa. Për fundimin, ja, e vullos dhe e lej këtu, 25 dhe në gjysëmore është mëse e mjaftushme. Ashtë i erdi funi, kanë kalu 25 minuta, ja largoj fare, nuk ja dhe imo kapakun, dhe këtu kam morë një tuf me koper, se gjithmonë barbunja do dhe koperin, kush e përqen me majdanos, po unë më përqen me koper, ose erza, si që themin e tiranësit, edhe kjo është njerës perfekte për këtë loj gatimi, ose kësaj loj të urlije të thjesht dhe me plot vlera për këtë ko. Edhe me shumë pak shpenzime, vetëm blerja e dy përbërzve, që nuk janë shumë të shtrejnë tashim, sidomos duhet që edhe trupit a haj mishin, se rinia punon dhe do marri vlerat e duhura, zdo gjë me karario me te pru. Dreka për mu ka përfundu, ja, ka dalë gjitha jo gjellë, nuk duhet që të notoj me ujë, ku shë proferon, leta proferoj, e tiron si ti dum pak e sak, themi ne, s'kur dhe ta lysh me qapa, jo të shijoj, po është një gatim perfekt, plot shije, provojni dhe ju, nuk e një dalë njërë të zhgënyër nga gatimet e mija,
Prandaj ju asigjeroj dhe juve. Me një gjoks pule, 4-5 veta, shiko sa më shmusht më tem gjerja, përfundon gjithë shka. Dhe një dorë bishtaja, edhe 2 karota e 2 patate, më lidhë një gjithë familje. Më falni që ju mësoj, po nga që ju dua dhe ju respektoj, mundohem edhe unë të ju anëzjerë ekonomin sa më praktike për familje. Tashti e largoj dhe e kam gati për ta servir në pjatë.